ndërko mua dhe mduhet që të prezentoj të fëtuarin e radhës, jam me Denis Dynjan. Për shëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit. Denis, më lejo që këtë bisedë sot tanisim pikërisht e konfirmimin që bëri dje pas mbledhjes së grupit parlamentar Partisë Socialiste Edi Rama për Shkodrën. Nisim nga Shkodra për të analizuar sot edhe kandidatët e tjerë, mundësia e një marrëveshje ndoshta nga Partia Demokratike për Tiranën, Elbasanin, Durrësin që edhe ndoshta po që mund të jenë me një kandidat, mundet ose Paloka tha që tjetër gjë, po do e trajtojmë pastaj. Tani, vajtja e Spiroparit atje. Një deputet i cili ikën nga Partia Ilirisë i Bashkohet Socialistëve me vajtjen po, zoti Çela. Tashmë edhe me një emër si zoti Beci, çfarë do thotë kjo se ka qenë bazë dhe premtim duke Tiranës herët Shkodra në zgjedhjet e 25 prill të mbajmë. Un trion tënde do ta bëja kuartet, në fakt, sepse është edhe Tom Doshi atje. Që duhet ta harroj këtë, ke të drejtë. Një faktor shumë i rëndësishëm politik dhe elektoral, që besoj që duhet të luaj në fushën e tij majtas, pra, për krah Partisë Socialiste, nuk më duket se ka surprizë për të kuptuar që aq më shumë për rrethanat që është Partia Demokratike që të bashkohet me opozitën. Pra kemi katër faktor, kemi Elisa Spiroparin si drejtuese politike i qarkut, kemi Benet Becin, si një personazh i cili lë mandatin e deputetit, dhe jo më kot. Kemi, juve e that, Agron Çelën, që është një biznesmen, njëkohësisht ka vendosur që të shkëputet nga Partia Socialiste, nga Partia Lirisë, për të u bashkuar Partisë Socialiste, dhe tani ka kaq shumë lëvizje politike, ka kaq shumë kalime ulbiri nga njëri krah te tjetri, sa ngatrojmë dhe emrat, që është krejt e natyrshme edhe kjo pjesë. Dhe sigur se thash Tom Doshi, pra janë katër faktorë të cilët mendoj se do ta vështirësojnë shumë punën e opozitës edhe rikonfirmimin e kryebashkiakut Bardhi atje, që ka kundër, po, që ka kundër edhe pjesën tjetër Partisë Demokratike, kryetari i kryetari i partisë ne kemi patur po, disa, së bashku ai nuk nguron ta shprehë jo vetëm në intervistën e fundit. Por është aq konsistent dhe aq i qartë dhe nuk kanë asnjë, thotë ai, demokratët, asnjë lloj respekti, mbështetje për kryetarin e bashkisë dhe ka akuza të tjera pastaj për mënyrën se si funksionon administrata, ne kanë hiqë nga puna e tjerë e tjerë. Do të thënë, bëhet kaq polare. Është në fakt është duke marrë Shkodrën si simbolik, është mendësia që predominon diku më shumë, diku më pak, diku më dukshëm, diku më pak pa dukshëm. Çarje së thellë që ka Partia Demokratike për shkak të egove politike që mbizotrojnë dhe predominojnë situatën politike brenda Sirisë Blu këtu në Tiranë. Pra, ajo çka reflektohet në sipërplasjen Tiranë, shkon edhe si deduksion në për rrethe dhe Shkodra është simbolika më e dukshme, ku ne thamë në bisedën e shkuar, rreth 8000 vota janë në pikë pyetje se si do të shkojnë dhe ku do të shkojnë ato. Nëse do t'i mbesin grupimi Talibet, le të themi kështu, dhe kandidatit saj, që praktikisht është dhe kreu i Partisë Demokratike për Shkodrën në krahun e Alibet, i cili mendohet që mund të jetë kandidati rivali Bardhë Spahis, se kështu i bie që të jetë kandidat rival me Bardhë Spahin, sa i rivalizon me Bardhë Spahin, duke ka kanë garën me Partinë Socialiste, kjo do të dëmtonte shumë Partinë Demokratike dhe mund t'i çonte mandat surpriz historik gjithashtu Partisë Socialiste në Shkodër. Unë mendoj që Rama do ta kthej Shkodrën si simbol të fitores zgjedhjeve lokale për Partinë Socialiste dhe do me do e mos fitore në qytetin veriorë për të treguar që merë edhe bastionet forta si kunder është Shkodra. Nuk e dija do t'ja dalë. Ati do mbaj frimën, kam përshqyvina, ajo do jetë kam beteja që e, do t'a kthej si qëllim vetë vete, drejta, drejta që do t'jetë maraton. Kam përshqyvina që do t'a kthej si qëllim vetë vete të marë Shkodrën dhe do t'a kthej si kërë qytetin e zgjedhjeve. E tha 25 prillë, nëse e kujton, që ne do t'a edhe duke që do t'a investojmë, nuk e di sa ka ndodhur kjo, së është tjetër gjë, duket si, duket si rasti, po Rama shkoi fillimisht dhe përforcoi Vlorën, që u fut vet në listë si kandidat. Dhe bërë një tjetërsim të Vlorës si investime, dhe si qytet. Dhe në mbledhjen e fundit kishte thënë që me Vlorë merren vetë. Se dhe atje ka situatën. Po sepse i ka dalë nga duart situata atje për shkak edhe të kryebashkiakut Arben Ametajin si drejtues qarku. Kryebashkiaku i doli që nuk pranoi që të merrte pjesë në zgjedhje, se do të lidhte mandatin. Kështu që atje ka një rrëmuj. Flitet që mund të jetë një kandidat i cili përkrahet nga Gramoz Ruçi në Vlorë, që është një po themi krushqie e tij, se në Shqipëri flitet edhe me çështje krushqie.
vjen nga radhët e diplomacisë, po lëbon fort Gramoz Ruçi që ta fusë. Dhe dëgjoj, no, ka nga persona të Gramoz Ruçi gjithmonë ka qenë nga persona që thonë që është afër Ramës. Në fakt këtë herë nuk e di se sa do të përputhet me interesat e Ramës, është për tu parë interesante kandidatura e Vlorës, por nuk dua të flas para kohë, por mendohet që Ruçi po lëbon fort për të patur influencën e vet në Vlorë. Ka qenë gjiknuri aty që po punon për kandidatët tani, ëh? Pikërisht pra. Domethënë Vlora ka një lloj lufte dhe betaje underground, se kaluam nga Shkodra në Vlorë, po këto janë. Po e pranueshme, është e pranueshme se qartë që po analizojmë. Diferencat e forta, po. Tiranë, Shkodër, Vlorë, këto janë. Pastaj Durrësin, mos harro Durrësin. Po, këto janë aksi kryesor, le të themi, për veriun, qendrën edhe jugun. Kështu që po bëhet një betejë underground midis Damian Gjiknurit dhe grupit vet. Ki parasysh që dikur kishte pas influencë të madhe Koço Kokdhima atje, ne kemi quajtur mediatikisht, metaforikisht si beun e jugut në kuptimin e kontrollit politik që vendosi kur ishte sekretari përgjithshëm, pati një përplasje me Gramoz Ruçin, Gramoz Ruçi filloi të vendoste hegemonin politike, rrethanat ka atje gjithashtu një ndikim shumë të madh Fatmir Xhafa, njëkohësisht si strukturë edhe për shkak se është nga ai qytet. Kështu që ka një përplasje interesante. Ndërkohë, ju të nisini shprehur në... Për brenda socialistëve. Po, aty mbetemi akoma. Nuk mendoj që ka surprizë për përballjen me opozitën. Ndërkohë, ju jeni shprehur në media gjatë këtyre ditëve për një gabim që është bërë në Tiranë për zgjedhjen e Kolliçit. Paktën, nuk e di, je shprehur kështu apo ta kanë interpretuar? Jo, gabim taktik i opozitës. Shiko, në zgjedhje duhet të shkosh zakonisht me dy forma. Në zgjedhje do futesh gjithkund, po ti e di se ku do fitosh ose jo. Apo jo. Në një moment kaq të dobët, sa që është opozita, pavarësisht gjithë pretendimeve, dhe gjithë karikimit politik, elektoral, dhe militantesk, që Partia Demokratike evokon për të mbajtur strukturën në këmbë, gjendja brenda PD-s nuk është ajo që reflektohet në për debate politike, në për konferenca për shtyp, pra flas për kraun e foltore, se kraun tjetër është më i tërhequr, më i përmbajtur, se gati-gati s'kan as komisionera ata, se nuk e di se si do plotësohen, nëse do dalin në zgjedhje. Kështu që duke marrë të mirëqen dhe solide opozitën e 25 prillit, pra të zgjedhjeve të 2021-shit, që dha maksimumin e vetë, gjitha bateritë e veta, dhe nuk arriti dot të prodhoi fitoren e shumë pritur, kur mendoi që gjithçka fliste për opozitën, dolën me lajmë, ne i fituam zgjedhjet, dhe pastaj heshtja plakosi gjithçka. Në këto kushte që është opozita sot, unë mendoj që futja e Belind Kliçit është një gafë taktike sepse e djegin si kandidaturë. Mund të kishin futur një kandidaturë më soft edhe për këto zgjedhje, se i kanë të humbura. Nuk është çështje për ta ruajtur paktën atë si figurë, sepse edhe dikur Berisha ka dhënë figura të rëndësishme në zgjedhjet në Tiranë. Ka digur Sokol Oldashin, ka digur Spartak Ngjelen, Besnik Mustafajn, për balë Ramës në këtë rast, në rastet që po përmëndë. Kurse tani, do ishte e udhës që me atë vrull që ka Erion Veliaj, në kuptimin e punve që bën, e fushatës që bën, se mund mos i ketë fare të barabarta vlerën e punës me vlerën e fushatës, ose promovimit që i bën, pra mund t'i ketë disproporcionale, por perceptimi është shumë i fort për prezencën e ti dhe punve, dhe ca punë janë bërë, që duken, pra rrugë janë shtruar, Tirana ka ndryshuar, okej, a janë ndërtuar kulla, pa tjetër janë ndërtuar, a se mbajti premtimi, pa tjetër që se mbajti, apo manipulon premtimin e vetë që nuk do ketë ndërtime, po tani do shtrihemi në ajër, sigurisht që gjitha këto janë kosto për të. Por, se çdo gjë ka një por, kjo nuk e bën më të dobët përballë Partisë Demokratike, e cila ka dobësuar veten e saj, po të vinte solide, po të nxirrte ndoshta Belind Kliçin, pse jo? Por ndoshta mund se ky procesi i primareve ishte një proces i gënjeshtër. Ishte një proces që ne nuk na tha të vërtetën dhe ne nuk mund bëjmë si budallëni tani, që dalin 7 veta dhe bëjnë sikur garojnë me njëri tjetrin dhe fakt i bëjnë reklam njëri tjetrit. Primare do të thotë që kandidatët të kacafyten në kuptimin metaforik për të nxjerrë më të mirin midis tyre në një gar ku shpalose çdo gjë, çdo emet, çdo pik force dhe çdo pik dobësie. Po kush ishin pikat e dobta të këtyre? Ne nuk kuptuam asgjë nga 7 kandidatët, kush ishin pikat e dobta.
Kush ishin pikat e forta, kush ishin pikat e dobta. Ata vendosën atë që vendosi Berisha, pra që ishte Zoti Kliçi, dhe unë prandaj po them që Berisha po djeg Zotin Kliçi në këtë rast. Unë kam shumë respekt për Belindin, është brez i ri, politikan i ri me mendësi të re, të hapur e gjithashtu një shpresë për të ndryshuar dhe politikën e të ardhmen. Se këta do jenë politikanët e të ardhmes, nuk do i nxjerrim nga sundukët ose nuk do na vinë nga qielli. Kështu që në një kuptim është gjunah që ta djegësh për ego momentale politike. Sigurisht ai është i ri, e ka besuar dhe e beson fitoren, unë e mirë kuptoj shumë mirë, dhe problemi është që në fund fare duhen bërë ca kalkulime. Ai beson, unë kam folur me Belini, bides kemi patur një bisedë shumë interesante, gati një polemik e vogël, e shkurtër, dhe më tha, do shgënjesh, do ta kuptosh në 15 maj, që unë do fitoj. E ka tipiket vetën. Jo, për shumë mirë bën, unë e dua besimin e tjetër. Problemi është që unë... Energjin që për cilë, dhe si natyre. Perfekt, unë dua që kjo të ndodhë dhe të zhgënjem, unë Tirana ndryshoj, ne të kuptojmë se mund të qeverisë dhe ndryshe. Problemi është që a e bën dot... Nuk më dele si kalkulim, po pa tjetër. Exakt, dhe unë nuk mund dalë kundër llogarisë së ftohtë. Pra, është tjetër gjë emotiviteti, është tjetër gjë qëllimi politik, është tjetër gjë karikimi politik që ti ke nevojë të mbash strukturën gjallë, dhe është tjetër gjë e vërteta. Nisë të pyesë diçka të fundit që... Fal, që të bëj ta mbyll me kur i thoja në 2016, në 2017, 18, 19 gjithashtu për Lul Bashën këto gjëra, më thonin që bën lojën e Ramës. Nuk duke besoj kur i thoja, ore, ky njeri nuk ndez në opozit. Unë nuk besoj që Lul Basha dhe Edi Rama kanë një lojt për bashkët. Fare, zero. Edi Rama përdor atë që gjenë politikisht atje nga larë, me diversione, me tjere tjere. Po që të ketë një pak zero. Nuk e besoj kur këtë. Por pa afsin e Lulizim Bashës, e kam parë që në kryet herës, sepse e ngriti Berisha me patericat e ti. E caktoj, kuj do jetë. Nuk erdi si zgjedhje, si frymë, si pëlqimi demokratëve. Ata deshën 3 vjetë që të mësorin emrin e Bashës, ta thonin në përmitinje, si që mësu Berisha, që brorisë të turma, me zi i doli Basha, derisa u përdhunua në një kuptim për ta mësua. Deri çfarë shef tek vizita e Ramës në Britaninë e Madhe, po e ndryshoj pak temën, sepse dua ta marr një koment për këtë, sepse na u tha vjet pak nga gazetarë që jetojnë atje, që mund ketë ndonjë lehtësirë, por ne sigurisht kemi problem madh me... Thonë drejtën, vetëm probleme do na vinë nga kjo histori, sepse nuk ma don mendja që Rama ka shkuar të ndryshojë kahun e politikës vendimarrjes qeverisë britanike për të rikthyer djemt, edhe se djemt po na ikin kryesisht në Britaninë e Madhe për një punë më të mirë. Pra para se të kërkoj ose të negocioj, nuk e di se për çfarë do negocioj Rama, se do ta dëgjojmë edhe s'po i dalim para të bëjmë profetësi për çfarë do flasi, është mirë që të bëj ca politika më sociale për njerëzit që mos ikin për shkak të mungesës shpresës. Tirana nuk është Shqipëria. Në përrethe mbaron jeta në orën 6. Ka një shtërpsi totale, njerëzit nuk kanë punë, njerëzit nuk kanë shpresë, njerëzit janë depresion. Dhe Tirana, them dhe njëherë, bloku, makinat e bukra që dhe dritat e bukra që ka Tirana, nuk janë në Kukës, nuk janë në Puk, nuk janë në Koplik, nuk janë në Leskovik, kështu që Shqipëria nuk është kaq e bukur sa që na vjen në për ato spotet që kryeministri publikon her pas here në rrjetet sociale. Me që përflasim për gjërat bukura, po për gjërat bukura vërtet, jo nga ato që theti që duken si. Që do ishte mirë që të paktën nga pikpamja e diskutimeve që do të bëjnë na ruante dinjitetin. Edhe njëherë, me që përflasim për gjërat bukura, kemi parë që emisioni po ecën shumë mirë. Çfarë po gatuan për këtë fundjavë? Emisioni Bilardo, okay. Se prisje, dhe mua tani më erdhi ndërmend, se po shikoja pak klikimet, po shikoja ecurin, interesin. Kjo është java e aktivizmit e kam quajtur unë, sepse kam dy personazhe të jetës të aktivistëve që është po i zbuloj sot. Po, si nxjerr zakonisht, po. Nuk i nxjerr. Se di se shpatë. Nuk është sekret, po okay, po i zbuloj për njerëzit. Adriatik Lapaj është njëri që është avokat dhe aktivist shumë i njohur, dhe Neritan Liça. Janë dy njerëz të cilët me kurajo dhe me një, çfarë të them, përkushtim të jashtëzakonshëm i kanë qendruar kauzave të cilat kanë ndërmarrë përsipër, njëri për teatrin dhe tjetri për shumë kauza të tjera gjithëpërfshirëse për qytetarët. Kështu që ja vlen të bisedosh me njerëz që kanë vlera së pari njerëzore, së dyti vlera profesionale dhe së treti vlerat e komunitetit. Po nga smoj, mos s'ka mas minuta, po pas do të ndjekim edhe emisionin, se shtallim ndjekim emisionin, se pastaj duhet sikur e bëra me engas, nuk isha në qëllim. Se kemi parë se çfarë historie ka patur. Faleminderit shumë. Faleminderit Denis, se ti ishe me mua sërish gjithë kohën për të më bashkuar në Mocena Live.